Të nderuar koleg, nderuar kryetar, Sali Berisha, Ilir Meta, Lulzim Basha dhe Monika Kryemadhi I janë vërsulur shtetit shqiptar me një brutalitet të pashoq, të ngjashëm me kohët më groteske të historisë tonë kombëtare. Me atë dheu në gojë, me helmin në bark, siç do thoshte Noli, kjo çet me 4 vet kërkon me ngulm t'i vërë minat themelit të bashkëtesës në sistemin demokratik, të trondis rendin kushtetus, të mpi shoqërinë përmes frikës dhe kërcënimeve, t'i privoj brutalisht qytetarët nga të drejtat e tyre kushtetuese. Këtë aktivitet kriminal e ideojnë, e planifikojnë dhe e ushtrojnë në bashkëpunim. Qëllimi mposhtja e shtetit, rrëzimi I qeverisë dhe kaosi shoqëror, mjeti të gjitha për të justifikuar qëllimin, arsyeja madhore, frika nga zgjedhjet, nga drejtësia dhe nga integrimi. Këta kampion olimpik të hipokrizisë njerëzore po duan të na bindin se Molotovi është karamele, flakadani qiri për meditim, gazi lotësielës armë e shkatrimit mas, sulmi ndaj institucioneve rezistencë gandiste për liri, djegja e mandateve akt heroik, mos pjesëmarrja në zgjedhje fitore legjendare e paparë dhe e padëgjuar në historinë e planetit, kërcënimi për pengimin e zgjedhjeve, luftë kundër diktaturës, shdekretimi I presidentit, akt prej burri I shteti. Në fakt, akti I Ilir Metës është vazhdimi I kësaj lufte primitive me mjetet tjera. Akti I Ilir Metës është një atentat I pastër kushtetues që sulmon Republikën duke shkelur harbutërisht një sër nenesh ku mishërohen parimet rëndësishme të demokracisë. Cënon rënd të drejtën e zgjedhjes së shtetasve. Zgjedhjet janë e drejta e qytetarëve për të zgjedhur në mënyrë periodike përfaqësuesit e tyre. Këta janë mësuar të bëjnë me kushtetutën, ligjin dhe me vetë Shqipërinë dhe shqiptarët çfarë kanë dashur, si kanë dashur, kur kanë dashur, por jo sot dhe jo më. Në 30 qershor do përballen me murin e lartë të ligjit ku do thyejnë hundët. Ilir Meta shkeli parimin e unitetit kombëtar. Presidenti është neutral, I paanshëm, I pavarur. Pavarësia e tij garantohet. Sigurisht, ai mishëron të gjithë popullin në unitetin e tij, por me vendimin e tij Ilir Meta dëshmoi se mund të nxjerrësh presidentin nga kulla e LSI-s, por nuk mund ta shkulësh LSI-n nga zyrat më të larta të shtetit. Shkeli parimin e periodicitetit të zgjedhjeve. Shkeli parimin e sovranitetit të popullit. Presidenti zgjati organeve mandatin te afatit kushtetues dhe këto organe vendore sigurisht nuk mund ta ushtrojnë të drejtën e tyre për tej, po kush do t'ja di? Ilir Meta jo, as ata që janë pas tij. Presidenti synon të zgjidh një pseudokrizë institucionale duke ditur shumë mirë dhe duke qenë ideator I kësaj përpjekje për mbijetesë të opozitës ekstraparlamentare. Presidenti deklaroi se nuk mund të bëhen zgjedhje pa pjesëmarrje ngartë aktorëve politik, kur presidenti e ka të qartë se janë 42 parti që janë regjistruar. Si e shkel presidenti të drejtën e këtyre partive për të garuar dhe të drejtën e qytetarëve për të zgjedhur? Ai tenton ta justifikojë aktin e tij duke thënë se po shmang përplasjen civile, cilën përplasje civile, atë që e ideojnë në shtëpi dhe në parti, atë që e ideon miku I tij Sali Berisha me Lulzim Bashën, t'i tërheq të dy e nuk ka përplasje civile. Po sigurisht, historia na mëson që ka një periodicitet përsëritës dhe përkimet habitshme, sa qesharake her pas here, aq dhe dramatike. Çfarë ju kujton kjo? Janë disa vargje në fakt. Krisi Pushka e gjëmoi moti, kujton austriaku se u bë qameti. S'është qamet, por është murtan, vjen kavaja me gjithë Tiranë, gajret çuna dhe ju fal Zoti se princ vidin se zë moti. Se princ vidin se zë moti, kemi lenun o prej baroti. Mal më mal pongton bilbili, trimbi trima Haxhi Qamili, Haxhi Baba me vegjëli, qiti vidin me 12.000. Pra kjo lëvizje
e cila ngjan kryekput me këtë, sigurisht nuk mund të përsëritet. Faleminderit zonja Spiropali. E asnjë çast. Zotja Meta e keni